Pas disfatës në zgjedhjet vendore të 14 majit, Enkelet Alibea i ka dhënë ndërheqjen nga posti i kryetarit të komanduar të PD-s dhe nga ai i kryetarit të grupit. PD-ja zyrtare mori rezultat periferik në zgjedhje, kjo edhe për faktin se Alibeaj vendosi të mos kandidojë në të gjitha bashkitë. Ai thotë se doja paraqes kërkesën e ndërheqjes organeve drejtuese të partisë, teksa propozon se Partia Demokratike duhet të udhëhiqet nga një organ kolegjal derisa të zgjidhet kryetari i ri, siç bëri Alibeaj. Ashtu duhet bëj edhe Berisha. Edhe sot të tjerë demokrat nisën reflektimin dhe thirrjet për largimin e Sali Berishës. Pasi Rida Tabakut, Agron Gjekmarkaj, Durata Çupit, sot Flutura Açka, Jonila Godole, Fatbart Kadilli dhe Dashnor Sula kërkojnë largimin e nëngratës dhe bashkimin e Partisë Demokratike. Analizë për humbjen rrezikojmë edhe zgjedhjet e 2025-s, thot Dashnor Sula. Për Alibinë Berishës, për vjedhjen e votave Kadilli ka këtë koment. Po fyen qytetarët, rithemelimi nuk ngjall shpresë. Partia Demokratike duhet të reformohet me figura të reja, thot edhe Flutura Açka. Deputetja kërkon largimin e Berishës pasi e quan rezultatin e zgjedhjeve vendore dramatik. Nuk mund të mbyllim syt para rezultatit, apelon edhe një tjetër demokrate që ka kontribuar pa kushte e interesa në PD. Jonila Godole kërkon largimin e Berishës pasi thot se Partia Demokratike nuk mund të jetë peng i skeleteve politike 32 vjeçare. Sali Berisha fyen rekord Guinness për patsipsin, mirë që nuk ikën pasi populli i dha dërmën, po del edhe për ditë në konferenca shtypi e hidhet për pjetë se nuk ikën për qamet. Edhe sot në ngrata gjeti alibin e zakonshme se Ramaja vodhi votat, se fituesi realisht e ky e të tjera si këto. Skandal pas skandali. Rritja euros fill pas përfundimit të zgjedhjeve hodhi poshtë pretendimin se rënja lidhej me sezonin turistik. Kulmin e ka arritur në Shkodër. Shikoni fenomenin Doshi, ky është fenomeni dushku i vitit 2003. Pra këto zgjedhje ishin të blera dhe për blerin e tyre u përdorën qindra milion euro nga taksat e shqiptarve. Ndërkohë që opozita dhe jo pseudo opozita nuk ka paguar 100 dark nga xhepi. Këto zgjedhje janë të blera sepse narko euro të bën diktuesit kryesor të rezultatit, thot Berisha. Jo demokratët që nxjihen e skuqen kur e shohin, por as gazetarët e shkretës po duan më ta bëjnë lajm se bajatosja ka kaluar të gjitha limitet. Populli i dërmoi, por i kanë bërë aq të zeza këtij vendi e nuk janë nxirr sa që me të drejtë sot as kuqen e as nxjen. Ilir Meta i shkoi sot Saliut në zyrë për të biseduar me Demek çfarë do të bëjnë pasi populli i përzuri një herë mirë dhe me turpin më të madh në histori. Kur doli nga shqupi Meta, edhe ky si Saliu, pase nuk e pranojnë humbjen sepse Rama u avodhi të gjitha votat. I pyetur për vendimet dhe veprimet pasardhse, Meta pa pik turpi, lat kuptohet se asgjë nuk do bëjnë, do vazhdojnë kështu njësoj. Gomerët që ju imponoi Edi Rama qytetarëve shqiptar për kryebashkiak nuk do vjedhin më. Për shkallëzimin opozitar në këshillat bashkiak do nis më njëherë. Nuk ekziston asnjë krahasim mes atij që ia fali pushtetin vendor Edi Ramës në tavolinë për 4 vite me përpjekjet për të rikthyer pluralizmin politik dhe duhet jeni të qartë se nuk ka dorëzim apo kapitullim përpara mafias shtetërore narkoshtetit. Do luftojmë jo vetëm në emër të mbi 500.000 shqiptarëve që votuan në kushte presioni, por edhe në emër të disa qindra mirave që u intimiduan. Do i shikoni të gjitha faktet, janë denoncuar para, gjatë dhe në vazhdimësi, thot Meta. Edi Rama ka zgjedhur të përgjigjet akuzave të Sali Berishës për vjedhjen e votave në një mënyrë shumë të gjetur, shkurt, pastër e me fines, pa u lodhur e me pjatës të lartë. Kryeministri e ka nisur ditën me një thënie të presidentit amerikan Joe Biden. Demokracia nuk mund të mbijetojë kur njëra anë beson se ka vetëm dy rezultate për një zgjedhje, ose ata fitojnë ose atyre ju është vjedhur fitoria. Mirëmëngjes dhe me këtë thënie kaq aktuale të presidentit Joe Biden. Ju uroj një ditë mbarë, shkruan Rama. Edhe ne nuk po e zgjasim se kjo thënie i shteron të gjitha sqarimet për nëngratën. Për pos humbjes dërmuese në zgjedhjet për kryebashkiak, Saliut dhe Ilirit janë thyer brinjët edhe në votën për këshillat bashkiak. Sipas shifrave zyrtare të KQZ-s, sigurisht paraprake, Partia Socialiste kryeson në 55 bashki të vendit, në një pjesë të cilave numërimi tashmë ka përfunduar. Nga 12 bashki qendërqarku, Partia Socialiste fiton në 10 prej tyre, ndërsa në Kukës janë me mandatet barabarta PS, PAA dhe PSD. Në Puk Vau Idejës dhe Malësia Madhe kryeson Partia Socialdemokrate. Numërimi për parlamentet vendore po vijon 7 bashki. Ndërkohë Kristian Shkreli, kandidati i Partisë Socialiste për bashkinë Vau të Dejës, i cili fitoi në zgjedhjet vendore të 14 majit, është vënë në hetim për shkak se dyshohet se e prek ligji i dekriminalizimit. Ai nuk ka deklaruar një dëbim nga Italia. Në reagim ai thotë se nga Italia është dëbuar pasi ka qenë pa dokumente.
Qysh para zgjedhjeve kanë filluar të dalin zëra nga Partia Socialiste dhe Qeveria, se Edi Rama do ta filloj fshesën në fund të muajit qershor, pas konstituimit të këshillave bashkiak dhe kryetarve. Deri tani, në rreth të kuq janë futur 4 ministre shumë të afërta me Bablokun, të cilat i ka përzgjedhur vetë si të bukura, të besuara e të bindura, por edhe për lidhje personale, mirë po nuk i ka më të nevojshme dhe do t'i zëvëncoj. Po flitet se e para që do të shkarkohet është ministrja Delina Ibrahimaj, duke i lënë në kurriz degradimin e financave, rritjen e evazionit fiskal, borxhet për të paguar borxhet dhe rënjen e lirë të ekonomisë, korrupsionin me pasuritë e sekuestruara dhe tenderet pa leje e pa dieni të Edi Ramës. Pavarësisht lidhjeve të forta personale që kanë, Bablloku do shkarkoj edhe Olta Gjaçkën për të justifikuar skandalin me largimin e ambasadores Yuri Kim dhe emrimin e motrës së Nureddin Dumanit në zyrën e NATO-s, por sidomos për faktin që pazaret e Gjaçkës me Amant Josifin u bën shkak të zbulohej përfshirja e Olsi Ramës në rrjetin mafioz call center. Jashtë qeverisë do jetë në muajin qershor dhe ministra e Arsimit Evis Kushi, mbasi është jashtë standardeve administrative partiake të Edi Ramës, pa çka se prej 3 vitesh e ka përdorur për tender fiktiv miliona euro dhe për të nxjerrë shkollat në mitingje, ndërsa tani për miratimin e ligjit të basteve online, si gjoja zhvillim sportive arsimor. Fatin e Ibrahimajt e Gjaçkës do ketë edhe ministrja e bujqësisë Frida Krifca, që me vjedhjet e saj të hapura në fondet e Bashkimit Evropian, i dha goditje të fortë Edi Ramës dhe qeverisë pasi Gjermania dhe Këshilli i Evropës e kanë kallëzuar në SPAK për 132 milion euro vjedhje, ndërsa për aktivitet partiak ka qenë nul. Do largohet dhe ministrja e Kulturës Elva Margariti së pari sepse Bablloku ka informacion që ajo ka ngrënë mollë prapa shpinës së tij, por edhe për shpërfillje të aksioneve politike të Partisë Socialiste. SPAK merr zyrtarisht në dorë dosjen e Fredi Bellerit. Në këto kushte të reja hetimi, pritet edhe një masë re sigurie, që mund të lërë në fuqi qelin, arrestin shtëpiak apo detyrim paraqitjen. Por çfarë ndodhi sot? Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme greke mbriti në vendin ton dhe u raportua se do të takojë me Fredi Belleri në paraburgim. Por ajo që zhvilloi takimin ishte ambasadorja greke. Mësohet se kjo e fundit i komunikoi se dosjen e tij do ta ndjejë Greqia. Ndërkohë kjo e fundit vazhdon presionin mbi qeverinë dhe drejtësinë shqiptare për Belleri, edhe pasi ky i fundit fitoi me vetëm 19 vota përballë Jorgo Goros në Himar. Vangjel Dule vazhdoi edhe sot sulmin ndaj kryeministrit Rama, si autor të asaj që po ndodh me kandidatin e tij i strehuar Tesaliu dhe Iliri. Po ashtu në një intervistë për mediat greke, djali i Fredi Bellerit ia faturon Ramës si luftë personale atë që po ndodh me të atin e tij. Ai thotë se do të kërkojë ndihmën e shtetit grek për vazhdimsinë e kësaj çështje, pasi pretendon bashkë me avokatët se nuk ka asnjë provë që rëndon mbi Bellerin. Megjithse projekt ligji për rihapjen e basteve online nuk është paraqitur akoma për miratim në parlament, Bablloku ka filluar për zgjedhjen dhe licencimin e firmave klienteliste që do marrin këtë monopol me fitim afro 200 milion euro në vit. Referuar dokumenteve zyrtare, një prej dy monopolistëve të parë të basteve është shoqëria e huaj aksionere Casino Vlora me qendër regjistrimi në Vlorë në pronësi të një çifti të moshuar që janë izraeliti me shtetësi holandeze Asaf Barazani me 90% aksione, ndërsa 10% i ka shtetasia holandeze Franciska Dite Hana Brandjes. Ky çift nuk ka ardhur asnjëherë në Shqipëri, por marrjen e licencës e ka realizuar me prokurë të posaçme nëpërmjet avokatit Klajdi Monaj, që është edhe antar bordi, ndërsa administratore është Kesi Bleta, të dy nga Vlora. Pavarësisht se kompania është regjistruar me emrin Casino Vlora, realisht nuk ka biznes casino, sepse nuk është e licencuar nga Autoriteti i Lojrave të Fatit dhe as nga Ministria e Financave për casino. Por për lojra fati të thjeshta dhe qysh prej datës 21 qershor 2021, që është licencuar, çifti izraelito-holandez nuk ka kryer asnjë ditë aktivitet në Vlorë e në asnjë qytet tjetër të Shqipërisë. Madje ka adresë në qytetin e Vlorës, por nuk ka as zyre as bilance në tatime. Aktivitet kazinoje nuk po ushtrojnë sepse ligji lejon vetëm në hotele e resorte me 5 yje, ndërsa çifti izraelito-holandez nuk ka as garsonere në Shqipëri. Mirpo ata kanë marrë licencë në QKB për lojra fati më 21 qershor 2021, megjithse që shprej datës 1 janar 2019 është ndaluar licencimi i bizneseve për lojra fati e baste të çdo lloji. Por sipas informacionit konfidencial nga Ministria e Financave, rezulton se QKB dhe tatimet e kanë licencuar me urdhër të kryeministrit Edi Rama për shkak të lidhjeve që Olsi Rama dhe Sinani Drizi i charterit të Bablokut kanë me izraelitin që qëndron pas çiftit të moshuar.
Ambasadori e Bashkimit Evropian në Tiranë Christian Hochmann i dërgoi sot një mesazh direkt kryeministrit Edi Rama. Ajo thot se meritokracia në administratë është kusht për Bashkimin Evropian. Gjatë fjalës së saj në prezantimin e projektit ngritja e kapaciteteve për nëmpunësit civil, ku marrin pjesë 25 punonjës, Hochmann thot se në administratë gjithçka duhet të jetë në bazë të meritës, ndërsa shton faktin se të gjithë duhet të përveshin mëngët dhe të plotësojnë kushtet e dhëna nga Bashkimi Evropian. Kemi disa programe për të mbështetur administratën publike për të krijuar pavarësi që gjithçka të jetë në bazë të aftësisë suaj. Jemi në hapat e parë të negociatave. Administrata publike është pjesë e grup kapitujve që kanë të bëjnë me ekonominë dhe funksionimin e demokracisë së një vendi. Udhërrëfyesi për administratën publike është një nga pikat e negociatave. Varen kaq shumë gjëra nga administrata publike. Shqipëria duhet të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian dhe për këtë duhet të punojmë fort dhe të përveshim mëngët, thot përfaqësuesja diplomatike e Bashkimit Evropian. Shqipëria mirë pret për të dytën herë stërvitjen më të madhe ushtarake në Europë, ku ushtarët Amerikanë do stërviten krah për krah me homologët e tyre shqiptarë. Më datë 22 maj, Defender Europe 2023 vjen me ditën e vizitorve të shquar në Tiranë, në sheshin Nën Tereza. Në aktivitet marrin pjesë presidenti Bajram Begaj, kryeministri Edi Rama, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, ambasadorja e SBA-ve Yuri Kim dhe katër general të lartë të ushtrisë amerikane. Defender Europe 23 zhvillohet nga data 22 maj deri më 23 qershor. Stërvitja përfshin më shumë se 7000 anëtar të shërbimit të SBA-ve dhe 17000 trupa shumëkombëshe nga më shumë se 20 vende aleate dhe partnere. Stërvitja do të ushtrojë aftësinë ushtrisë amerikane në Europë dhe Afrikë për të shërbyer si komandë bashkuar e komponentit të forcës toksore dhe si partneri i sigurisë në rajonet me rëndësi strategjike të Ballkanit dhe të Detit të Zi, ndërsa mbështet aktivitetet në Europën Veriore dhe Afrikë, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane. Kryeministri Edi Rama mbajti sot fjalim në Këshillin e Europës dhe e shfrytëzoi këtë privilegj për të kontribuar sadopak në betejën e ishkrerëve të UÇK-s me drejtësi në Hagë. Rama thot sërish para europianëve se akuzat ndaj ish-liderëve të UÇK-s në Hagë janë të pa baza dhe të rreme. Madje kryeministri shqiptar bën të qartë se pas kësaj historie fshihet Rusia. Ai u ndal në raportin e Dick Martit dhe i kërkoi asamblesë së Këshillit e Europës t'i hap rrugën tërheqjes së raportit, i cili po ashtu etiketon Shqipërinë si bazë trafikimit të dyshuar të organ ve lecuar nga UÇK. Ish deputeti socialist Armando Prenga ka qenë sot shënjestër e një atentati që fatmirësisht ka dështuar. Ai është qelluar me armë zjarri ndërsa ishte në lëvizje me makinë në Kurbin. Në kërkim për ngjarjen është shpallur një 29-vjeçari identifikuar me iniciale FI. I riu është larguar nga vendi i ngjarjes me një mjet tip Benz. Ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes. Krimi në familje Trondit Elbasanin, një 58-vjeçar vret me sëpat kunatën. Tefik Tashi ka qenë në gjendje të dehur në momentin e krimit makabër. Ai ka shkuar në shtëpi dhe ka debatuar me gruan e tij. Pas debateve ai ka marrë sëpatën dhe ka vrarë kunatën e tij, motrën e gruas, Alma Qevarin. Kjo e fundit humbi jetën në spital si pasojë plagëve të marra, ndërsa policia e pikasi autorin në Bradashesh, duke vrapuar me sëpat në duar dhe i lyer në gjak. Autori i cili ndodhet në komisariatin e Elbasanit nuk është në gjendje të japë dëshminë e tij përpara uniformave blu, sepse ka kryer këtë krim. Përshkallëzohet situata nga moti i keq në Itali. Tre viktima janë regjistruar nga vërshimi i ujit në Përbanesa, objekte të ndryshme dhe rrugë. Mediat fqinje raportojnë se operacionet e kërkimit nga emergjenca civile për 4 personat e zhdukur vazhdon. Ndërkohë 5000 banorë në Romanja janë evakuuar nga banesat e tyre, të cilat janë mbuluar nga uji. Nga mbrëmja e dieshme deri në orët e para të mëngjesit të sotëm, janë përmbytur 14 lumenj në Emilia-Romanja. Zona e Ravenas dhe provincat e saj janë ndër më të prekurat nga moti i keq. Kryeministria Giorgia Meloni ka reaguar lidhur me situatën e përmbytjeve në disa zona të vendit, të cilat deri më tani kanë shkaktuar 3 viktima dhe 4 persona të zhdukur. Në përfundim të një samiti në komunitetin operativ i kryesuar nga ministri Nello Musumeci në shtabin e mbrojtjes civile, Meloni bën thirrje për gatishmëri maksimale në një nga zonat më të prekura deri më tani, Emilia-Romanja. Recep Tayyip Erdogan vazhdon fushatën për balotazhin e 28 majit në Turqi. Ai ka vazhduar retorikën edhe më ashpër duke akuzuar rënd rivalin e tij opozitar. Erdogan thot se Kılıçdaroğlu bashkëpunon me terroristët dhe është aleat me kurdët. Unë do të doja të falenderoja qytetarët e mi për pjesëmarrjen rekord në zgjedhje. Kjo ishte një festë e madhe e një demokracie të denjë për Turqinë. Ndoshta është unike në botë. Pjesëmarrja arriti në 90%. Dëshiroj të falenderoj të gjitha partitë politike, kandidatët
organizatat mediatike dhe forcat e siguris. Kemi arritur të marim 49.5% të votave. Ne do t'i shfrytëzojmë mirë 12 ditët, thot Erdogan.